tradhtu ka? Eduardin. Po Eduardi më ka tradhtu mu? Po, 5 herë. A, jo, 6 herë. 6. Prit unë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lejo, shpirt, kaloj këtë pyetje. Se s'pas ka fund. Po, a më kishe tradhtu, bra? Kur s'të kisha tradhtu? Unë e tënë ditën, tënë ditën ngela veç tu kqyrë fotot në Instagram. O, zot të vdesëm për ty. Edhe ti, në qoftë se ka qenë e vërtet kjo gjë që më the tani, ti je më i bukur në botë, nuk krahasohesh me asnjë fare. Jo, unë s'krahasohna as kështu, mos kërkon hec, po s'ki nevojë më thonë të hec. As kështu. Kom thonë edhe po, s'ki nevojë më thonë. Si, si? A, unë po them s'ki nevojë më thonë, edhe kështu e dije. Jo përse po bëj gore pak po kom qejf me të muc. Ka edhe shumë, shumë, shumë më të mirë se unë. I, me miliona, miliona. Mos miliard. Nuk po më besohet që ti po e thua këtë gjë. E, më qi ka shumë. Po qërë bukuria është në sytë njerit, apo kupton, aty është shija njerit. Drejt e kemi? Drejt. Që ashtu drejt, veç është ti. Veç drejt, edhe pastaj putesh në djall. Ej, qëre Ada, përshëndes shumë, natën e mirë, gjumin e ëmbël, shyqyr si e mirë, të fala asaj shoqës, e pja snapin tam. Tani direkt. Edhe le të më shkruan, edhe në dëgjomi. Okej, haj, ciao. Ta o gishtin e komës ta o. X e na knaqe, po X. A e ki prej Alejla atë thunin atë që e ki pas të madh? Është komplet down. A e ki prej se si thik e ki pas, ku ma prej kështë kume, ki ka ma prej në kume. Ja, ja, ja. Po tu me edita tu thuj një gjë të saktë më burr, thuj një gjë të saktë. Më burr. Hajde më burr. Hajde më burr. Hajde, hajde ti ha dhëm të bardhë ti honë në dje. Vetlla ti honë në dje. Po tjetër? Kik? E po tjetër aty nuk di unë tjetër, po në san tjetër. Kik. Ça tha? Ça tha, ça? Hajde, edhe natën e mirë se paska pak shikues të këqyrë. Hajde. Iksa. Hajde natë, e, ku je tu shku më? Tani u kujtove ti ku jam tu shku, të eci dhe pak. Drejt. Po falë vëlla, son Gjakovë, son Pejë, ti... Po një s'jam ka di s'ka je tu shku vëlla. Ti duket më mirë, ki mësu Kosovën se unë është tash. Mua më duken të gjitha qytetet këtu njësoj. Po, se të patëm qik hasretin aty, ja. Ik, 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 se kot futem, kot futem live, të ik. Hajde, ciao. To zemër. Ciao. Hajde.